A, ma më të mlerinë kitë. Përshëndetje. A, ma thua emnin? Joa. E, që kështë dosht me të bli babi? Ha? Sene. Qka? Sene. Sene. Qka është fatë seneve? Smok. Një smok. E, dhe një kukull, a? Po të si kukull koke. Një smok e dhe një kukull. A, për kini e bli? O, që fa kërgjeza më rëllu, qka? Pre tjerë. Hajde. Halo, pëshët bukur.